Pas 12 vite pritje, sot në fshatin Rashqe u vendos gurthemeli i sallës sportive të shkollës fillore komunale Drita të fshatit të Rashqe. Gurthemel ky i premtuar prej vitesh për nxënësit e këtij fshati. Tashmë po bëhet realitet dhe pritjes i erdhi fundi. Realizimi i këtij projekti parasheh që të krijojë kushte më të mira për edukimin, zhvillimin fizik dhe afirmimin e talenteve të nxënësve. Ndërkaq, drejtoresha e shkollës fillore komunale Drita të fshatit Rashqe, Linda Kovaçi, në fjalën e saj thotë se kjo ditë është e veçantë për të gjithë, pasi për 12 vite radhazi kanë qenë në pritje të realizimit të këtij projekti. Për më së shumë se 12 vite kemi pritur që ky projekt të realizohet. Gjatë këtyre viteve kemi dëgjuar shumë premtime, kemi pasur shumë shpresa, por sot me krenari po vendosim së bashku gurthemelin e sallës sportive që për kaq gjatë i ka munguar shkollës sonë. Hedhja e gurthemelit të sallës sportive shënon fillimin e një projekti të rëndësishëm i cili do të krijojë kushte më të mira për edukimin, zhvillimin fizik dhe afirmimin e talenteve të nxënësve tanë. Kjo sallë sportive është më shumë se një objekt ndërtimor, ajo është një investim për të ardhmen e fëmijëve tanë, për shëndetin, edukimin, talentin dhe suksesin e tyre. Ndërkaq, kryetari i komunës së Sarajit, Muhamet Elmazi, thotë se me vendosjen e këtij gurthemeli, po vendoset edhe gurthemeli i një premtimi të bërë gjatë zgjedhjeve të fundit lokale. Ai thotë se komuna e Sarajit nuk do të jetë komunë që pret të zgjidhen problemet vetvetiu, por do të jetë komunë që vepron. Çdo nxënës meriton hapësirë ku do të ushtrojë sport, të zhvillojë talentin dhe të ndërtojë shprehi të shëndetshme. Çdo i ri meriton mundësi më të mira se ato që i kanë lënë pas. Komuna e Sarajit nuk do të jetë komunë që pret të zgjidhen problemet vetvetiu. Do të jetë komunë që vepron, komunë që dëgjon, komunë që investon aty ku ka nevojë. Ne e dim se pritshmëritë e qytetarëve janë të mëdha. Për këtë arsye nuk do të ndalemi me kaq. Do të vazhdojmë të punojmë në çdo vendbanim, në çdo lagje dhe në çdo kategori qytetarësh. Ky gurthemel është dëshmi se kur ekziston vullneti, projektet nuk mbeten vetëm në letër. Ndërkaq, zëvendës ministri i Arsimit dhe Shkencës, Driton Sulejmani, thotë se këtë projekt e ka përkrahur Ministria e Arsimit dhe Shkencës me vlerë prej 1 milion eurove. Ai thotë se janë aty për të garantuar se në të ardhmen nxënësit nuk do të ballafaqohen më me kushte të tilla të vështira. Me hedhjen e këtij gurthemeli dhe me shpresë shumë shpejt do të përfundojnë punimet e kësaj salle, ne jemi këtu për të garantuar se në të ardhmen nxënësit nuk do të ballafaqohen më me kushte të tilla të vështira. Tutje, ai thotë se Ministria e Arsimit është e koncentruar në përmirësimin e kushteve jo vetëm për salla sportive, por edhe të ambienteve të shkollave, sepse vlerësojnë se kushtet në të cilat nxënësit e ndjekin procesin edukativo-arsimor kanë ndikim të veçantë në ngritjen e cilësisë së arsimit.